Më do kari me mbyll, më do rroçka. Se jeni gjithë travestitat atit që komentoni, gjithë gejushat atit. Kupton, nuk jeni publiku im. Ju gejushat atit, do të rini ke ai, ju që merrni kar ngoj. Okej. Bëj video në tani, kam gjithë bëj video. Jo. Më falni. Ajo Ela, ku është ajo Ela? Apo kam mbyll ftesat unë, jo hapi pas kam. Ti uzer do me nejt ke live ime ti, apo do me hikani, se nuk po kuptoj. Tu vuoi stare qua o vuoi andare di là? O Shado ngelën të përmenë, Shado kanë ja 4-5 orë. 4-5 orë duke shti urrejtje ndaj publikut nuk e mbyllin gojën. Unë duke qenë në shtëpi time, as kam hyrë live, kam qenë në hesapin tim, nuk e di si e si me shti urrejtje ndaj njerëzit, ndaj gifterëve. Pas kanë qenë ca zagara këto që nuk ka, nuk ka, nuk ka. Që unë me ty s'kam bo fare, s'kena fol kurrë për grandën, që kena fol problemet midis me e te, kur jena zonë, nuk e di, nuk e di. Kemi arrit me më përmend fëmijët e mi, ish burrin tim, letra për budalle, për smundje mendore. E ha ju në fund Shado, nuk e han ti, se ti nesër pas nesër pajtohesh prap ti. Ti nesër pas nesër pajtohesh prap, po mu qa m'ngel mu, mu qa m'ngel. Të bën degjenerom në këtë mënyrë, në këto bythqimat. Nuk e di. Pa bo asnjë gjë, asnjë gjë. A është një nga moderatorët të më thirrën ata Elën, çka ka që si bjen ajo? O uzer e thirrë që ke Elën, thuj të kërko Suada. Nuk e di që të bëj më, nuk më len rahat, më asnjë si përmend, me shof jetën time, qa du këto, nga unë, nga fëmijët e mi, nga ish burri jem. Pse më përmenin më tërë ditën? Ma thirrni çik Elën o njerëz. Ma thirrni pak, pak Elën ju lutem. Ti Shado, e di. E di. Ti Shado bo qa dush. Unë nuk jam askush për të thonë gjë, unë nuk jam si puna atyre. Hapi veshët, hapi karin, hapi syt. Boni qa të doni, vetëm mu s'du të përmenët familja ime, fëmijët e mi, nuk du të më përmenët nga asnjë. O Dubai, ma thirri çik Elën o Dubai, aman. Bile si kam dhonë famë duke vu këtë videon. Më vinë bythqimat e këtit komentojnë, ato transat e këtit. Komentun 5-6 veta ishin gjithë transat e këtit. Gjithë bythqimat e këtit. Le qa degjenerova unë, degjenerova qa degjenerova unë i dalë për zot fëmijëve të mi. S'kam nevojë ju pse si merr shteti. Po ty pse s'ta prek kari shteti ty? Ty shteti pse nuk ta pret karin? Karin pse s'ta pret ty rrobqim? Do merr ka mu fëmijët shteti. Pse do me marrë qa jam unë, drogaxhie, pijanece, qa jam unë? Legen mashkull. Legen nuk shef nonën e babën e vet, të shofi fëmijët e mi, legen. Qa po të bëj o të shifsha rob, qa po të bëj? Robqi mashkull. Legen. Do me bo rob për vete, qa ke me fëmijët e mi, mos përmen mu, robqim. I hiku Konstantina atëherë, i boni mutin Konstantino, sepse më përmente mu fëmijët e mi vazhdimisht të do fëmija jot, edhe kur të rritet fëmija, s'të do fëmija, akoma, akoma të mrryt karin, E mani men kur i hiku Konstantino, thot i mora unë gifterin, Konstantino erdhi vetë ke unë, se ky filloi të ndyrë gruën si rupqim që është. Ma thjeni qikelën, tani prap të njëjtën gjë, po ik më rupqim mashkull, mos më përmeni emrin rupqim, s'ka audiencë i po s'përmeni mu. Dhjefsha racën. Ma thirri qikelën në grupi. Allah, do të hyjë më adres tjetër, varikarin. Të hyjë më adresën tjetër, që të bëjë. Na plera, plera. S'u ngopët i herë me mut. Plera meshkuj. Plera meshkuj. Aha, kjo që ka të bë poezi. Kjo që ka të bë poezia, kjo. Që ka zonë. Uzer do hash bllok të qiro, të hash po them. Mos më rruj karin ti. Do hash bllok po them. Do vi kjo Ela apo jo? Unë si muta, unë jam betu për fëmijët e mi, nuk pajtohem mo me rupqima. Nuk pajtohem mo. O babo, Ela bjeri, o babo. E mbylla gabimisht. O Ela qa bëhet? E moj, si e kalove? Hiç më Ela aman, tu u zo me rupqimat, me travestitat. Doli travestiti të thonë, po shteti pse s'ja merr kalamajt kësaj, ta të duket normale moj, të dali copë bythqimi, që ky s'pjell as kalamaj as familje s'ka për vete. Pse me t'i marrë ty herë, që ke bo ti, fëmijët janë për s'parit me babën e vet, nuk takoni më. Shteti fëmijët kësajt, u ka ngrejt ky, u ngrejt ky, populli. Po qa shpirë? Populli. A s'ke faj se veti e famë të këtyne pisa. Për një gifter, për Shadow, u bo nami, pse s'ja merr ka shteti kësajt. A kuptote, ku kemi arrit? Me ke loz zonë, me ke loz zonë. Tu të prekë dhe fëmijët. Unë të nejtë shpitime, pa qef, as i kam bo gjo, i kam thonë sot hajde lozim, pse ta bëj me lekun, pa ka hongër ajo nga Shado sot, pa ka hongër, të hajde nga... Ua, shë si e ka shpreh direkt atë inatin. Po, se më ka gjujt ai sot, më ka gjujt ai për ditë, më ka gjujt, për ditë, me atë, pa atë, më ka gjujt për ditë, më ka gjujt. Pa ka hongër, do të hajë vetëm ky, vetëm ky don, vetëm ky. Nuk mund gjujë njerëzit ku dun. Vetëm ky do zgjedhi ku të gjujë njerëzit. Mama mia ça xhelozie me gru. Sa njerëz të smur mër ti. Nuk e di. Moderator, kush përmend bythqima këtu, emër, mute. Gjithë me Tre lule, miqtë e mi, tre lule. Zhduk gjithë. Tre lule, hajdeni, futeni në lojë. Flower. Tre lule. Hajdeni, tre lule të sy sot. Edhe Shadow do të me e kuptu këtë gjatësh, do me thonë. Si me inati, inati gifterave, inati t'i vi. Inati gifterave. Më marrë inat mu. Se din ky që gifterat shkojnë ku shkojnë, po ke unë vin, se unë i argetoj, unë kam audiencë, unë jam simpatike, jam si jam, kam gjërat e mia, shkojnë nga shkojnë këto, prap këtu vin. Shkojnë nga të duan. Prandaj unë nuk xhelozoj, nga të duani shkoni, prap këtu të vini ju. Grazie. Ai sot, nuk kanë faj ata, po kanë faj këto që ju rrisin port, e thojt e, e kështu të ju rrit këtyne këtyne transave mama mia. Edhe të thonë ato fjalë. Jam trauma të më thonë për fëmijën, si se jam rëshetë fëmijën. Kun ka me fëmijët e tuj, fëmijët janë me babën e vet. Ose gifteri i muj, dy muj, Jena, thank you. Javë, dy javë, tre javë, pastaj të lesi mut. Se i Jena kolege ti, TikTok ti. Mon Castro. Shohim ku do jemi. Lucila, faleminderit shumë.